Prej pasojave më të rënda të mëkatimit është se për aq sa mëkatojmë, për aq na godasin fatkeqësi në jetë. Dhe për aq sa na godasin fatkeqësi në jetë, për aq edhe na larguan mirësi jetësore. Allahu thot në Kur'an: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum." Çfarëdo fatkeqësie që juve ju godet, e çfarëdo niveli që tjetë ajo fatkeqësi, dijeni mirë se atë keni si rezultat i bëmave tuaja, si shkak i veprave tuaja të gabuara. Wa yafu an kathir, dhe Allahu fal shumë. Pra Allahu na bën qartë një çështje tejet serioze. Dhe na thot, gjitha fatkeqësitë që i përjetoni në jetë, i keni për shkak tuaj, për shkak të veprave tuaja të gabuara, për shkak të pamaturive tuaja, për shkak të shkeljes së ligjeve të Allahut, të i kalimit të kufive të Zotit Madhrishëm. Por Allahu fal shumë. Pra fakti që Allahu po ju mëshiron edhe nuk po ju ndushkon menjëherë, kjo nuk do të thotë që ju duhet mëkatoni. As nuk do të thotë që ju bëni mirë kur mëkatoni. Por prej mirësisë së Allahut ju faleni. Allahu na mëshiron, Allahu na afatizon. Derisa ne t'i kthehemi atij me përgjërim të sinqert dhe t'i rikthehemi origjinës së pastër të besimit. Pastaj mirësitë që ne i kemi në jetën e kësaj bote, që janë dhuntia e Allahut për ne, ato largohen nëse ne mëkatojmë. Për aq sa ne mëkatojmë, për aq largohet edhe një mirësi nga jeta jonë, nga shoqëria jonë, nga vendi ynë. Prandaj Aliu radhiyallahu anhu tha: "Ma nazala bi qaumin bala illa bi dhanb, wa ma rufi'a anhum illa bi tawba." Nuk i zbret një populli ndonjë fatkeqësi vetëm se për shkak të mëkatimit të tyre, dhe nuk u largohet atyre vetëm se me pendim të sinqert. Gjitha mirësitë që ne i gëzojmë, i kemi dhunti nga ana e Allahut për ne, janë mirësi e tij për ne, që dëshmon për dashurinë e tij, për kujdesin e tij dhe për mëshirën e tij ekskluzive që e tregon ndaj nesh. Dhe nëse ne e anashkalojmë Allahun duke bërë mëkate, realisht përpos që e kemi disrespektuar Zotin, përpos që e kemi anashkaluar Zotin, i kemi përbuzuar edhe mirësitë e Zotit, nga se na është hequr nga një mirësi në jetën tona për aq sa kemi mëkatuar.